Hajdeni me mu me pa tarracierin ma modern n'lagje. Tarracieri hapësirë të brendshme ka prej 152.69 metra katror dhe tarracë prej 73.91 metra katror. Perfekte për ata që duan dritën, hapësirën edhe rahatinë. Fillojmë nga zona e ditës, një salon i gjerë me kuzhinë të hapur dhe tavolinën e bukës, ku çdo detaj është i përzgjedhur me stil. Pikturat shumëngjyrëshe dhe vazot e veçanta i japin hapësirës një energji unike. Tani kalojmë në dhomat e vogla të gjumit, perfekte për familjarët apo musafirët, si dhe tualetin bashkangjitur i cili është modern dhe funksional. Ndërsa master bedroomi është hapësirë më private, me tualetin e vet dhe garderobën. Një kombinim komod dhe elegant për pushim total. Çdo detaj është menduar për ta bërë jetesën më të thjeshtë, më komode dhe më të bukur. Dhe në fund, dalje direkte në tarracë, me një pamje mahnitëse që ofron dritë dhe freski në çdo moment të ditës.